Mirë, dua të kthehem pak tek Çekia. Jo vetëm sa i përket lojës në fush, ku të gjithu shgënyen nga pak me performancën e lojtarëve tanë, do shta umësua me atë energji, me atë shpirt që jepni në fush, se edhe mund të humbasësh, por loja bën diferencën më pas se si humbet. Humbet me nder, apo le për të dëshiruar, por edhe ajo çfarë u shfaq jashtë fushës së lojës që ka tërhequr shumë vëmendjen për një vend si Çekia, që nuk pritej që të kishte atë reagim me ato flamujë, me përdhosjet e simboleve kombëtare të tjerë. Si e keni parë këtë? Jo, mua më vjen mirë që Shqipëria e futbollit, ekipi kombëtar shqiptar, është në ato niveli që mërzitemi shumë me një humbje në Çeki. Dhe kjo është një arritje e asaj skuadre që e ka vendosur stekën këtu dhe do të paguaj kostot e stekës që ka vendosur vetë. Sepse në Çeki mund të humbi dhe Gjermania, mund të humbi dhe Franca, mund të humbi kushdo, ashtu sigur se dhe mund të fitojmë. Unë nuk mund të them që ishte një gjë, le themi, për të haruar. Ishte një ndeshje jo shumë e mirë. Dhe me thënë që nuk u ngjit në nivelin e skuadrës tonë. Kishte dhe ajo ndeshje fazat e veta pozitive, ne kishim dhe mundësi dhe nëse, sepse ky është futbolli, ndahet nga episode, nëse do kishim shënuar në përmjet Dakut kur doli para portës, apo në përmjet Asanit, atëherë mund të ishim gjithë me superlativa për skuadrën, por gjithsesi, edhe si rezultat i pësimit golit që në fillim të ndeshjes, skuadra jonë nuk u ngjit në nivelin e mundësive të veta. Por ndodh në futboll, ky është futbolli, nuk mund të jesh gjithmonë në nivelin më të lartë të performancës. Dhe pikrisht për këtë i ka dhe tre rezultate. Gjithsesi, fakti që skuadra në tre ditë arriti të rikuperoj, sepse vërtet është një lloj shoku dhe presioni jonë, sepse ne shkojmë në ekstreme, kur humbim, dhe me thënë, i bëjmë futbolistët si armiq të Shqipërisë dhe kur fitojmë i bëjmë si superheroj të Shqipërisë, nuk jemi shumë stabil me ta, kështu që presioni jonë kërsi skuadrës, ishte shumë i madhë dhe fakti që ato djemë, se duhet kemi parasysh dhe moshën e tyre, arritën që të rikuperojnë psikologikisht dhe sportivisht dhe të fitojnë një ndeshje vërtet vështirë në Gjergji, është për të vlerësuar. Pra, kjo, në total, kjo është një skuadër që duhet vlerësuar, por asnjëherë mos presim që do të fitojë të gjitha ndeshjet brënda dhe jashtë dhe do bëhen kampionore. E kuptoj, psikologikisht ndikuan thirrjet parudhat ato në mendon? Ato janë gjëra që nuk kanë lidhje me futbollin dhe nuk duhet të ekzistojnë. Nëse ndikon apo jo tek unë nuk besoj se futbollisti, sepse futbollisti nëse do rrit shofi jashtë fushës gjelbërt e ka të vështirë që të përqendrohet në lojë dhe kur hyn aty në fushë përqendrohet në atë punën e tij dhe në lojë. Unë nuk e di nëse i kanë parë apo si kanë parë. Unë faktikisht nuk i kanë parë gjatë lojës së stadiumit, ato janë shumë larg dhe nuk duken, por gjithsesi janë, le themi, fenomen nuk mund t'i them, por ngjarje sporadike që nuk kanë lidhje me lojën, nuk kanë lidhje me futbollin dhe nuk duhet të ekzistojnë. Unë nuk besoj se ne duhet ta përgjigjësojmë dhe themi që çekët kundër shqiptarëve. Nuk është kjo sjellja e popullit çek kundër shqiptarëve, nuk është kjo kultura e popullit çek, ashtu sikur se nuk është edhe kultura jonë e shqiptarëve. Ne nuk e kemi kulturë me fërshëllu hymnin gjergjan, por kishte disa njerëz që e fërshëllyen. Kjo nuk duhet ndodhe, kjo është e dënushme. Dhe atjen, ato që e kanë bërë, a e kanë bërë, pa dyshim që e kanë bërë një grup njerëz, mund t'jede një individ apo dy, a ka qenë shtyrë apo të paguar, dhe për çfarë arsye, këtë i takon më shumë organeve kompetente dhe institucioneve të shtetit të Republikës Çeke për ta vërtetuar. Shije shumë e keqe për futbolin përgjithësi, shumë e keqe për neve. Mund të kishte një reagim më të shpejt nga skuadra që ishte në fush, apo stafi që ishte në fush, po thash, fakti që përqendrohen lojë mbase nuk i ka bërë që të shohin. Në momentin që jemi sinjalizuar, fakt në përmjet atyre që i kanë parë në ekran dhe ne i kanë dërguar me WhatsApp, ne kemi ndërhyrë dhe kemi kërkuar që këto të hiqen dhe të largohen. Thash, nuk janë këto fenomenet e futbollit, nuk janë këto sjelljet që ne duhet i përgjigjësojmë të çekëve apo shqiptarëve apo dikujt tjetër. Këto janë grupe njerëzish dhe fenomene që s'duhet.